Libri, miku më i mirë, pasuria më e madhe njeriut. E kam imaginuar gjithë një parajsën si një lloj biblioteke, thoshte i madhi Borges, e vërtet. Libri është parajsa më e bukur, kopshti më mbreslënës që ke parë ndonjëherë, që kur hynë brenda ti, manitesh nga lulet shumë ngjyshe, dehesh nga aromat e këndshme, brenda libri gjen jetën, gjen të vërtetën, gjen vetë vete. Libri është një histori e jetës, është muzikë e shpirtit, është ilaçi i mendjes e dritës së ardhmes. Nëse njeriu ka një kopsht për të relaksuar dhe një bibliotekë për të lexuar, ka pasurinë më të madhe të botës dhe i mbetet vetëm për ta shijuar.